Dashi. Energjia e ditës do të sjellë ndjesi të freskëta dhe optimizëm. Në dashuri është koha e duhur për të ndarë një sekret të vogël me partnerin. Do të ndiheni të mbështetur dhe të pranuar. Nëse jeni beqar, një takim i papritur mund t'ju ngrohë zemrën. Në punë, përkushtimi që keni treguar më në fund po vlerësohet. Kolektivi juaj do të ofrojë mbështetje për një projekt të ri. Sa për financat, keni kujdes në shpenzimet e tepërta, pasi një kursim i vogël sot mund të jetë shpëtim më vonë. Për ndjenjat e përgjithshme, relaksohuni dhe kushtoni pak kohë vetes. Një ecje në natyrë do t'ju rigjallërojë. Ndërsa dielli perëndon, meditoni mbi qëllimet tuaja dhe lini që ëndrat ju udhëheqin drejt një të ardhmeje më të ndritshme. Demi. Sot është koha të përqafosh mundësitë e reja që po afrohen në horizon. Në punë, ndjesia e përmbushjes është pranë, vetëm duhet të bësh hapin e parë drejt projektit që ke pasur në mendje. Në dashuri, zemra do të gjejë qetësi dhe siguri në një moment të ngrohtë bashkëndarjeje me partnerin. Për beqarët, një takim i rastësishëm mund të sjellë diçka të veçantë. Financat po kërkojnë vëmendje. Është koha ideale për të rishikuar buxhetin dhe për të kursyer pak më shumë. Ndjenja e përgjithshme e ditës është e butë dhe melankolike, si freski pranverore që sjell ajër të ri. Kushtoj kohë vetes për reflektim dhe frymëzim, ndoshta një shëtitje në natyrë do të të mbush me energji pozitive. Binjakët. Dita e sotme hapet me energji të reja, duke të ftuar të eksplorosh mundësi të reja. Në çështje të zemrës, dëgjoj intuitën tënde dhe mos nguro të shprehësh ndjenjat. Një bisedë e sinqertë mund të nxjisë afërsinë në një marrëdhënie. Në punë, krijimtaria do të jetë çelësi për të arritur suksesin. Propozo ide të reja dhe mos ki frikë të dallohesh. Financat duken të qëndrueshme, por ruaj vëmendjen ndaj shpenzimeve të panevojshme. Sot, një shëtitje në natyrë ose një moment meditimi do të ndihmojë në qetësimin e mendjes. Kërko harmoninë brenda vetes dhe lejo që ajo të reflektojë në çdo gjë që bën. Së bashku me miq, mund të zbulosh aventura të reja që do të sjellin gëzim dhe ndërgjegjësim. Daforia. Sot është një ditë që do të ndjeni një ndriçim të brendshëm dhe dëshirë për të thelluar në marrëdhënie personale. Komunikimi me partnerin do të jetë i hapur dhe i sinqert, duke sjellë një afërsi më të madhe. Në punë, kreativiteti juaj do t'ju ndihmojë të zgjidhni një çështje komplekse, ndaj mos hezitoni të përballeni me sfida të reja. Financat kërkojnë pak kujdes, është koha për të analizuar shpenzimet dhe për të bërë plane afatgjata. Në fund të ditës, ndjeni nevojën për reflektim dhe qetësi, duke ju mundësuar të mbani një perspektivë pozitive. Lejoni intuitën të udhëheqë vendimet tuaja dhe përqafoni paqen e brendshme, duke shijuar çdo moment të mrekullueshëm që sjell dita. Luani. Sot, universi sjell një valë të re energjie, duke të frymëzuar me optimizëm dhe kreativitet. Nëse zemra juaj është ndriçuar nga dashuria, mos hezitoni të ndani ndjenjat tuaja të thella. Një bisedë intime me partnerin mund të sjellë një kuptim të ri dhe një lidhje më të fortë. Në punë, mund të përballeni me një sfidë që kërkon zgjidhje të shpejtë dhe inovative. Qëndro i përqendruar dhe përdor intuitën tënde natyrore për të gjetur rrugën më të mirë. Financat janë të qëndrueshme, por shmang shpenzimet e panevojshme. Meditimi ose një ecje e gjatë mund të qetësojë mendjen dhe të sjellë qetësi. Lëre zemrën të ndjek ritmin e saj dhe mos harro të buzëqeshësh, sepse dita ka potencial të ndritshëm për ty virgjëresha. Sot, përqendrohuni me krijimin e një balance mes ndjenjave dhe logjikës. Në punë, përpiquni të shmangni vonesat duke organizuar detyrat me kujdes. Një koleg mund të sjellë një perspektivë të re, prandaj dëgjojeni me vëmendje. Në aspektin e dashurisë, komunikimi i hapur me partnerin do të forcojë lidhjen tuaj. Nëse jeni beqar, një bisedë e sinqertë mund të shërbejë si fillim i një misie të re. Një shpenzim i papritur mund të ndikojë financat tuaja, por menaxhimi i kujdesshëm do ta lehtësojë situatën. Gjeni kohë për të reflektuar mbi qëllimet tuaja dhe për të rilidhur me natyrën. Lejojini vetes momente qetësie dhe relaksi për të rigjeneruar energjinë. Dëgjojeni zemrën dhe ndiqni instinktin tuaj. Peshorja. Sot, qielli përgatit një surprizë të ëmbël për ty, ndjesitë tua janë të harmonizuara me energjitë kozmike, duke sjellë qetësi në zemrën tënde. Në dashuri, një bisedë e gjatë me partnerin mund të hapë dyrë të reja mirëkuptimi. Po kërkon një mundësi të re pune. Sot është dita për të bërë hapa të guximshëm. Nëse shefi të propozon një projekt sfidues, mos hezito ta pranosh. Financat duken të stabilizuara, por mos harro të mbash një sy kritik mbi shpenzimet e vogla. Ndërkohë, mendja jote kërkon bukurinë në gjithçka që të rrethon. Shijo çdo moment të ditës, duke u përqendruar në të voglat që sjellin gëzim. Kujdesu për veten dhe medito për të ruajtur balancën e brendshme. Akrepi.
Dita e sotme të fton të eksplorosh ndjenjat e tua më të thella dhe të ndash emocionet me ata që ke pranë. Mund të ndjesh një lidhje të veçantë me diçka që do, duke e bërë këtë moment të vlefshëm për të forcuar marrëdhëniet. Në punë pritet një mundësi që të mund të sjellë përparim dhe njohje, ndaj mos e humb këtë shans për të treguar vlerat e tua. Financat kërkojnë vëmendje, kontrollo mirë shpenzimet dhe planifiko me kujdes. Është e rëndësishme që të gjesh një moment për qetësi dhe reflektim, ndoshta me një libër të mirë ose në natyrë. Lejoje veten të frymëzohesh dhe të rigjenerohesh, duke e përqafuar energjinë pozitive që të rrethon sot. Shigjetari, dita e sotme do të sjellë një energji të veçantë, duke ftuar aventurat e reja. Në dashuri, merr kohën për të dëgjuar dhe për të dëgjuar, pasi komunikimi i hapur mund të çojë në momente të paharrueshme me partnerin. Nëse je beqar, një takim i papritur mund të ngjall flutura në stomak. Në punë, një projekt i ri mund të duket sfidues, por me përkushtim do të shkëlqesh. Mbani besimin në veten tuaj dhe mos hezitoni të kërkoni ndihmë kur është e nevojshme. Kujdes me shpenzimet e tepërta, kursimi sot mund të sjellë përfitime të mëdha në të ardhmen. Ndërkohë, gjeni kohë për të shijuar gjërat e vogla që lumturojnë shpirtin tuaj. Lërini mendimet të rrjedhin si ujë në një lum të qetë. Briciapi. Sot, ndjenja e stabilitetit do të mbizotërojë në jetën tuaj. Në punë, përkushtimi juaj do të vlerësohet nga e pronët, duke hapur mundësi të reja për zhvillim. Mos hezitoni të merrni vendime të guximshme, por sigurohuni që të vlerësoni rreziqet. Në çështje të zemrës, një bisedë e sinqertë mund të rindis flakën në marrëdhëniet personale. Lejojini vetes të zhyteni në emocionet e ndjera, duke e bërë dashurinë më të thellë. Financat do të jenë në një gjendje të qëndrueshme, por shmangni shpenzimet e panevojshme për të ruajtur ekuilibrin. Kërkoni të kaloni kohë në natyrë për të rigjetur paqen e brendshme dhe për të rilidhur me energjitë tuaja. Dëgjoni intuitën tuaj, ajo do t'ju udhëheqë drejt vendimeve më të mira. Ujori, dita e sotme sjell me veti një energji të veçantë, duke të ftuar të eksplorosh horizonte të reja. Në çështjet e dashurisë, komunikimi i hapur dhe ndershmëria do të çojnë drejt një lidhje më të thellë. Ndjenja e afërsisë me partnerin tënd mund të lartësohet përmes një bisede të sinqertë. Në punë, është koha të ndjekësh intuitën dhe të mos kesh frikë të ndërmarrësh hapa drejt projekteve të reja. Financa kërkon vëmendje, përpiqu të menaxhosh shpenzimet me kujdes për të shmangur surprizat e pakëndshme. Sot, mos harro të gjesh disa momente për reflektim dhe qetësi, sepse shpirtit i nevojitet ushqim emocional. Lëri ëndrat e tua të fluturojnë lart, ndërsa qëndroni lidhur me realitetin. Peshqit, dita e sotme sjell një ndjesi të veçantë harmonie dhe qetësie. Është koha e duhur për të fokusuar në marrëdhëniet ndërpersonale, duke u treguar i ndjeshëm dhe i kuptueshëm ndaj të dashurve tuaj. Një bisedë e thellë mund të hapë dyer për një lidhje më të ngushtë me partnerin. Në aspektin profesional, përqendrohuni në detajet e vogla që mund t'ju japin një epërsi të lehtë. Financat kërkojnë një qasje të kujdesshme, shmangni shpenzimet e panevojshme dhe planifikoni me zgjuarsi. Ndiqni intuitën tuaj të fuqishme sot që do t'ju udhëheqë drejt zgjedhjeve të drejta. Gjithashtu, gjeni pak kohë për veten tuaj duke lexuar një libër ose duke medituar për të rigjetur balancën e brendshme.